e thash edhe herë, ekipin Vllazni e ka totalisht mikqyrje stafi drejtues. Ata janë përgjithshëm për çdo lloj gjaje. Pra anën teknike dhe çdo gjë tjetër e menaxhojnë stafi teknik. Do nis një menaxhim modern, presidenti ja ka lënë dorë aty dhe presidenti paguon anën ça çai takon aty dhe anën teknike dhe çdo gjë në klub është i kanë sy Alesis Goli. Djegim pak dhe golin e veçantë të Teutës, fakt dhe komentojmë studio. Shiko, është një gol un para dy javë. Është si vetë. Gol me kokë. Jo, para dy javë ka pas një tamam me çash. Jemi me presidentin e Durrësit, mikun tim, dhe qyshat kom ka thënë do të marr sulmuesin më të mirë në Shqipëri. Dhe besoj më të jetë sulmues në Shqipëri bashkë me lojtarin ton Krat, që jashtë besoj se jashtë në goditja, goditja është e çuditshme, po ta shoh vërse. S'është me këtë, është me çash. Gjatë kësaj ka të njëjtën forcë. Po më e bukur është pasimi atë që gatën me fallca. Pasimi është i bukur, po jo goli, s'është ai gol. Shikoj janë gola, gola të pikë mushit, por po ta kishin shikuar live të ndeshje. Besoj se ka qenë ndeshje shumë shumë e bukur. Do ta nxjerrim si rasor. Po të bëjnë në Angli, do të dilte gol. Goli muaj, goli bukur është 66 nga bëru me zero me pjesë të mbrapshme. Edhe ka regjistruar 56 vjet deri që është rasor. Po themi që është rasor. Jo, është taksion e shumë mirë. Kampionati shqiptar. Gjithsesi krosi Selmanit ka qenë shumë goli i bukur, po çfarë? Është goli i kërkuar, ai goli me çash. Ai goli i rastishëm. Nuk po çoritet golin. Është rastishëm është. Vjen keq për Vllaznin sepse lutin dy sërmuta me një lojtar mangut, ndoshta e ne vlerësuam në pjesën e dytë se po bëshim golin e dytë, edhe nuk besuam se Teuta po sulmon, por është në rastet e pakta si Teuta sulmoi, por është një barazim që i shkon për 7 Teuc dhe jo se në ulni për pretendime sepse ne jemi prapë për pretendimet tona për ekipin për kampion. Skuadra e fortë ka si vjet bob. Ja shumë skuadra e fortë. Partizani Vllaznia janë ti. Është vërtet. Si janë të çka kampionati është këtu. Bukur është kampionati. Dinamo Teuta, është Laçi, është vërtet ndeshje e bukur. Ekipi më i fortë është ekipi i Varrit. Se kjo ishte edhe ekipi i Varrit, ja. Ekipi i Varrit është ekipi më i fortë. Kjo ishte, ja, do vim, kjo ishte edhe ndeshje më dramatike edhe për sa i përket rasteve. Sepse u dhanë disa vendime. Jo, dëgjoj, pasi nuk e vani, shumë edhe këtë gol e Ignatës dhe Tiranës, okay. Hajti shijojmë golet me çunat këtu. Shpejt e shpejt. Demir. Goli i Ignatës.